diçka që thehet edhe pra kur ngjitet drehet thojnë vera flet vërtetën njerëzit shprehen zakonisht kur dehen nesme si të qeli derën kri problemet kthehen tipo x i andër unë je ku me erën me shpresën mos po të prekëm po përpjekëm her mas here kote dhe ksaj here kur se thot një fjall për neve sa ishim të ndër bashk kur s'ju nal ke goja tjerve tash si lemi t'humbur gjoja se s'kishe far vlere asam kamar mali du me ta put t'i valin Kjut na mu këty du me kone ty Prej dy ti deri me t'parin Haroj arin një të rojale Tri pa t'ull që zarit Ato janë surreale Si ti moj zane malit Ska kërkim faljen bazdarje Zvi lotën frohen Kjo vendi marje Po mi forës me pranë Fajen Po du me po shbarën Se ma kam pi krahe Se t'manish mu vokalin Unë e di kim janis Vajet Emocione Bravo, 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 bravo. Emocione, ti ishe një mrekulli. Thank you. Bravo. Fillo dhe njërë nga fillimi prap. Bravo. Anuela Xhaferi, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Shumë kënaqësi dhe faleminderit që nisë shumë mëngjesin me ne. E dim që je kështu tani bo, që në pikë të mëngjesit, a qa mëndësor, atë ore si a bëni ju, e je kështu tani komplet, ndërkohë që ne jemi tjetër energji. Në vërtet. Po mirë, okej, mëngjesit pa diskutim që nëse ti nuk e ke rutinë, pa diskutim që është çik i vështirë. Jo, pa jo, ajo e tha dhe vetë para se tynte tani live në emision, që jo, po se sikleti, jo, po se kjo, erdi këtu, qa sikleti, më vla, a si siklet, pa, pa, mi dha drejtim. A ishë më te përveç këngës që besoj se më pas për ty nuk do tjetë më siklet, sepse mund tjetë intervista e parë një jetën tënde për treguar për jetën tënde dhe për vetën tënde, por që ti jesh sigur që merr shkas nga kjo intervistë mblidhi të gjitha forcat që të përgatitesh do të thoshte motor cupi po, për gjitha intervistat e tjera që do të pasojnë. Se nuk isha në një moment, po. Shiko, pas kësa intervista ka për të bërë Nami. Mbaj e mend, që do më kujtosh? Mirë, shiko, unë më flasë kotë, okej. Disa vete do të të marrin. Mirë, mbaj e mend. Mirë, ju ha zemrë. Dhe, ka këtë shprejnë, ju ha zemrën, ka që shparë, ne jemi sot griposu dhe... Ama zemrë, ka zemrën jo, se disi jemi me zipo mbajemi në këmbe, dhe zemrën edhe ikëm ne. Dhe sot ti do të marrë guximi, le temi në i farë mënyre për të reguar për vetën tënde, për jetën tënde me plot sfida, plot të papritura, dhe plot momente shumë të vështira për ty. Kur nisi ai moment që ti nuk u ndjeve rahat me veten tënde dhe le të themi ai ishte momenti që ti ndjeve ta tpjetën. E gjitha ka nis pothuajse gati para 2 vite gjys. Si jo. Çfarë ndodhi? Që për Covidit ishte një ndër arsyet që më rrezoi shumë. Po çfarë përjetove? Ty të preki, më preku Covidi? Covidi apo izolimi, të ndikoj izolimi, se ishe mësuar me një loj tjetër. E kalova Covidi me sa më kanë thonë doktoresha të gjitha, dhe unë kam pas shenë bipolar, adin. Kam pas shenë, po se kam pas ditë. Ma kanë thonë shoqet të gjithë, nuk e besoja që gjithë, thjesht merë isha me sport, me aktivitet, për qënë stabil. Nga e dalonin ata, nga luhatit e tua të shpesht atë humorit, nga qëfar e dalonin, egzaksisht? Po, nga luhatit e humorit. Dhe unë kam pas jetu në Ballësh, adin. Masanej kam marrë në Tiranë për të kuar shkallën e gjitha. Ti nga je? Jam për Ballësh i margjin. Kjo e folura jote? Po pra. Ndo shta kam diku muzika. Se jam pas marrë që në klasë 7 me muzikë. Kam që repon që bën edhe rima dhe të duke shë fakt si kur nuk kje nga Ballëshi në Kosovarqe. Po, ka mame dhe ma thonjë shpesh. Ose nga Prishtina. Po, kam që shumë këngë të kreshës e gjitha. Dhe nisi që tek pjesa kur ty të thonin në shkollë dhe... Ma thonin shoshet e ngushta që mund t'jesh bipolar. Si ndjeshe kur t'a thonin? Sërse e mendoja shumë si gjithë t'jeshtoj. Mersha me vrapë me gjitha, më baja vetën stabile dhe kash. Edhe realisht kam kalu shumë kur nisi si gjithë. Nisi me pasoja... Në familje nuk t'a kuptonin këtë gjënë? Ja, si gjithë shqiptarë që si kushtojnë shumë rëndësi shëndetit me ndarë dhe... A në shkallonim si gjo. Ose si e mirë sot, ose hase... Po më pas? Më pas u shfrungulla në Tiran, kam nejtë veç me shoqin shpi. Edhe ishte shumë situatë e vështirë për mua. Si shumë shumë e familja, në i vënd i vogl, kam marrët nga i vënd i vogl në Tirana. Tirana kaotike, me një zhur, me një tjetë ritmjetë. Po, po. Dhe si u përballe me Tirana pastaj? Ishte shumë e vështirë, po thuaj se qaja qdo ditë. Shkoja në shkollë. Të mungon dhe rutina jote, mungon dhe familje? Po.
Edhe i kryva shkollën. Për çfarë ke studiuar? Për gjuhëtuaja. Gjuhëtuaja. Po. Elash në shkollë ishe? Po, ishe ele përgjysëm. Elash e ngriva si vit, veç për depresionit. Për depresionit. Filluan si fillim, pata angth madh. Po çfarë të shqetëson dhe çfarë mendoje ti në kokën tënde që të shqetëson? Vetë gjëra negative. Për shembull? Panik isha, paranoja. Nga një person pozitiv që isha tepër, u bëra, u ktheva në njëri negativ, me mendime negative. Deri ku shkoni mendimet e tua, Manuel? Deri në mbylljen e jetës. Po pse një vajzë e re, si puna jote, shumë aktive, e apasionuar pas muzikës, pa. Me njerëz që t'janë gjendur pranë, pse do të mendoj? Ishte marrë edhe me sporte, do të thënë kishte pasur një jetë me goxha aktivitet. Po. I hosha dorë për gjithë, valla. Hosha dorë për muzikës, hosha dorë miku frymëzimi, nuk shkruaja dot më teksa. Nuk merresha më me aktivitet fizik, thjesht rria mbyllur në një dhomë. Çfarë thoshin familjarët? Se ju the atyre të shtëpisë që kam këtë problem. Pasi arrita në një qendje shumë të keqe. Arrita të shpresha me shtëpisë. Pastaj filluan vizitat të gjitha. Ata të suportonin pastaj, po, më suportuan, se kam suportues thotëse. Gjatë kësaj periudhe të erret që ti po kaloje, gjeje le të themi prehje në diçka, ku ishte momenti i ditës që ti mund të shpëtoje nga kjo gjendje? Kishe një moment të ditës që ti mendoje që mund të shpëtoje ose e gjeje si rrugë shpëtimi? Me vërtet, kam pas, mersha mbi doza, kokrash, gjëja me gabuar që kam bërë tani shja me këthjel dhe mendoj. Pra i qëtësuesis? Po, po, qëtësusat, po, po. Qëtësusa, edhe dërë një pikë që s'mlanë më t'a boja si gjo, pas ta i gjoja mënyra tjera. Mënyra të tjera s'doja të cekja, për që prekje të krava. Dërë në këtë pikë arriti anë, mbyllë e shanë dhëmë dhe doja veç me pa gjaka, adin që... Pra ti lëndoje vetën, le të themi, sepse kjo ishte një formë që ti qetësohesh. Dhe pasaj si gjete rrugën për të shkuar drejt mjekësis të kurohesh? Të shkoje në spital. Veç për i vllajt, që janë falenderuese me shpirt, që më ka nejtë afër, edhe për babit. Po babi, se ka një gjë që prindrit e familja janë totalisht të rëzuar kur shikojnë fëmijën në tyre në atë gjëndje. Kësa i thëmë që ka trosh i familje të tërë kur si e mirë vetë. Dhe ti me ndonë që... Që nërzova i familje të tërë gjatë asaj periode, 2 vite gjysë ka atë. Të gjithë kanë qenë dedikuar pas teja? Shumë, totalisht. 2 vite gjysë, veç ata kanë pasur pas vetës. Dhe të është dashur që të shtrohesh në spital, të shkoje në psikiatri? A i ka qënë vendimi im që kam shkuar në psikiatri, ka qënë për të vetë në nërështurë se unë isha shumë, kisha momentet e mija të shpërthimit, adin dhe doktoresha ku unë mjekohesha, kurohesha, ishte në psikiatri. Dhe kam diskutu më të, kam folë me të, kam thënë du të mbyllëm të ditë. Kam shku gati 2 herë atje, po e pashtë që ishte vëndi përshtachën për më. Për ty, pa. Sa vjetë kështë qënë, Ana? 20, ta një mjështë e jemë. Para një viti bërë që? Isha në psikiatri, dhe më. Para një viti ishe në psikiatri, një vendim që e more totalisht vetë? Vetë. Dhe doktoresha shfarë të thakë? Doktoresha nuk ishte shumë dhe akorë, më thënë drejtën, po që... E vendosa unë si shua. Po përbalja parë me mjekët, si ka qenë përbalja parë me mjekët? Nuk doja, më thënë drejtën, me shku... Unë përbalë farë me mjekë. Doja me galu vetë si situatë, po e pashur zhytha thellë shumë dipë edhe. Dhe më pas të i dole nga psikiatria? E bukur ashtë që po, kam dalë për i psikiatria. S'kam nejtë shumë, 4-5 ditë kam nejtë. Sa këndin? 4-5 ditë. E pashtë si ishte vëndi përshtachëm për mua dhe tjeshtu largova. Ndoshta nuk është pyetje korekte, po çfarë bën një njeri, një pacient i shtruar në psikiatri? Cila është rutina ditore? Marrja e dozave? Problemi, po, ti marrësh dozat në mënyrë të rregullt. E ke gati mjekimin e gjitha, se unë nuk i merresha në mënyrë të rregullt mjekimet, dhe duke qenë se ti si merr në mënyrë të rregullt, nervat tendosen, bëhen më keq. Po. Pra që ta kuptojmë qartë, ti nuk i merrje rregullisht po themi dozat e ilaçeve dhe aty vendose që të futesh aty brenda. Një ndër arsye që unë jam bërë keq është doktoresha parë se më ka dhënë ilaçet e gabuara. Dhe ti mendon e ke zbuluar këtë gjë më pas se ka dhënë ilaçet e mjekimet e gabuara? Po, kur kam në konsultat e mëtejshme. Kur kam pa në doktor tjetër edhe kam dru gati 3 doktora.
psikiatër. Asnjëherë s'kam shku psikolog, se kam ditë nevojshme. Se jam tip që shprehem, a din. Edhe m'jepte, më ka dhënë ilaç jo për moshën time, ilaç që më kanë fryr, që jam edhe në këtë peshë, por edhe që më kanë bërë shumë dëm psikologjikisht. Të kanë ndikuar dhe të kanë... Më zhytja akoma më shumë. Pra ti atje tek ai mjeku me atë shpresën e bardhë që ti shkon për të shëruar, ai ty të zhyti më keq. Më di, valla. Dhe si gjetëm më pas rrugën për të shkuar te një mjek tjetër për ta kuptuar se po merr mjekimin e gabuar, nuk po kishin këto mjekime efekte të? Iniciativa e familjes më shumë më ndrum mjek se po shoh, po shifni që un po zhytesha më keq. Depresion edhe e pam që s'kishta doni me bo diçka në lidhje me mua. Që të ringrihesha. Sa lviza në një doktor tjetër, psikiatër edhe që të kam bërë, më thënë. Që të pas kam bërë, 21 vjeç, 20 vjeç, ta isha. Se kam qënë shumë fëmi i fort, adi në gjithmonë, një epja këshila tjereve, kam qënë shumë fëmi tipi hedhur. Gjithsesi po të ndjehet që po të rikthehet një lloj force sërish. Por do diskutojmë deri në pikën ku ti ri më këmbësh. Sa rol pati shoqëria tek ty përpos familjes? Ndoshta edhe ndonjë histori dashurie tek ty. Një ndër arsyet e depresionit ka qenë dhe dashuria e parë. Po pse më çup? Lidhja e parë. Na të mosh, si të bën ajo dashuria e parë. Çfarë ndodh? Vetë lë, vetë bosh pishman. Po që ka galu tani edhe ka qenë një ndër arsyet që unë rash më keq. I penduar tashmë që e bërë, do të thënë, të arrish të bësh në depresion për një histori dashurie të përfunduar. Tani nuk është se vras shumë mendje. Çka ka kalu, ka kalu. Jo, them, kur e mendon tani kthjellët edhe thuaj që dalë pak nuk e ka vlerëtu që unë. Ndonjëherë bëhem pishmand, po që mirë është mos ta mendosh të kaluarën. Po ti aktualisht i vazhdon mjekimet? I kam ndaluar vet. I ke ndaluar vet. Kjo është forca më e madhe. Do la kundra familjes, kishin frikë me ilon ilaçet, pse do thoni? Se me ilon ilaçet direkt, do më thënë, ti presësh, mund të rikthesh në gjendjen e mbarshme, po se pata këtë frikë. Thjesht thash stop ilaçeve, medikamenteve dhe... Gjete besim në vete, le themi që ti të superosh këtë gjë, të shkosh për te edhe mjekimit vetë. Po, në vetë vete, gjatë qëndrimit në psikiatri, ti e ndjeve që të ndihmoj e i qëndrim? Më bërim keqë. Të bëri më keq. Sa tentova me mbjetën atë. Ambienti mbase? Ambienti, unë kisha nevoj për rehabilitim më shumë. Nuk kisha nevoj për më mbyllën psikiatrisht, e një veprimi ka buar që mara. Ti cek edhe diçka, sa që tentove dhe të mbyllësh jetën në psikiatri? E kam tentu disa herë me të ndrejtën, po që edhe në psikiatri ka qënë një moment sa kam shpëtu nga tjertë. Me gjitha të ti dole dhe u riktheve të familia jote, apo? Po. Në familje, dhe filloj jeta jote... Normalisht. Normalisht. Qëfar ndodhe? Pas psikiatris, vazhdoja të ndoja me kokra. Aha, me qëtësusat. Me qëtësusat. Por gjithës e si kishe, do më thëmë, pate një loj rehabilitimi, le të themi, nga jo qëfar ishe më për para, apo jo? Jo. Jo? Vazhdojnë të njëjta. E një, të njëtat probleme kishe dhe kur ishe në shtëpi me familjen? Po. Dhe qëfar bëtë më pas, qëfar bënë prindrit e tu? Ndryshova prap mjek, psikiatër, shkova në një psikiatër tjetër, që e falenderoj shumë, super psikiatër, edhe më ka ndihmu për pjesën e dhimbjes kokës, që mu më humbte të logjika, më ka ndihmu i periud, edhe më ka thonë një gjë që, sa do që të ndihmojmë ne me medikamente, me gjitha, e këti vetë darë. Do ndihmosh të vetën tënde, pa? Pa tjetër, dhe t'ja pësh një forcë vetës, pa diskutim. Shikojmë disa nga fotot që ne kemi gjithkohës në pasqyrim gjatë intervistës, të shikojmë ty me prerje këtë okës ndryshme. Këtu kam pasqyrim psikiatrim. Po, nështë ta këtu kemi, jeti në një gjëndje të rënduar, dhe duke sharë, dhe ajo që shikojë dhe vërre, është përpos gjëndjes tënde, ajo shikimi jotë, më bërë shumë përshtypi, që është gjithkohës një shikimi të rështuar, gjysëm sytë gjithkohës, flokët të prera, kesh, tentoj që t'i prisit dhe t'i shkurtoj e vetë stokët? Ishte një loj mënyrë, jo, ishte një loj mënyrë që mua më qëtësonte, gjire gjithë nërëve të flokët. Të flokët? Si punë terapia. Mirëse, nga një anë, shumica e gocave kanë këtej që kur duan të kenë diçka ndryshe në jetën e tyre, shkojnë edhe presin flokët, lujen flokët, bënjë gjë. A, rritan e këtë lejgjëndje edhe fizikisht,
Duket. Je në spital edhe aty? Këtu në spital. Po më thoi se për ditë shkoj në spital. Edhe gjithë doktorat më njohin, edhe më thonin çdo ti prap këtu. Tani nga çfarë ke hequr dorë në jetën tënde? Kam hequr dorë nga bari, nga substancat. Kam hequr dorë nga ilaçet, medikamentet, domethënë. Ke hequr dorë nga veset? Nga veset, po kam hequr dorë përfundimisht. Cila është tani rutina jote e përditshme? Po thuaj se për ditë jam studio, jam rikthy muzikës, është gjëja më e mirë që kam bërë për veten. E kemi studio me shokët tanë dhe punojmë shumë fort tani. Edhe ke projekte muzikore? Po. Do t'i rikthesh muzikës dhe me sa duket po e gjen forcën tek muzika. Më fort se kur. Është një person që po të gjendet në krah tani? Një artist që po të gjendet në krah në fillimet e tua? S'është se kam pas një support përveç familjes, po që momentalisht supportohem deri diku nga kresha. MC Kresha. Si supportohesh nga MC Kresha? Jemi në shumë kontakt. Jeri në kontakt? Si kanë qënë kontaktet e tua me kreshën? Kontaktet me kreshën, okej. Kanë njës tjesht pedagoga ime, më ka thëmë që shkuj një artisti, po në quja si Ulja. Ti shkuj artista dhe. Nuk e di pse me ndojnë këtu lej forma. Edhe thjesht në kapi momenti, thash hajtë se po e boj, kush është artisti që më pëlqen më shumë, kresha, normal, e kam shembul. Edhe i nisi video që kësha shkujt tekstin vetë dhe kësha kënu. I shkujtë në Instagram? Në Instagram, po, edhe hap direkt mesajin. Unë se prisja, realisht. Edhe aty nisë biseda gjithë. Flasim. Më thot që do t'jem support, do t'akojmë, i kësho gjorashme. Dhe t'ka supportuar. Po. Bravo. Po. Kjo është diçka shumë e mirë. Dhe me sa duket, tashmë ti ke marrë një spunte për të vazhduar këtë pasion tënde dhe për të aktyrë edhe në profesion. Gjithësi ti i ke disa covera. Po. Që ti i ke realizuar. Ndë doja shumë që ti ndishtim disa covera dhe të kthejemi në studio pastaj. Jeti kuptimi jetës, a jeti qa po kërkoj, a jeti melodia, jetë me ty ta kaloj. A janë si të du magjia, qëllin shtat, fluturoj, pjedës talim qon, e mplasën të kur minjoran. Jo se di, jam konfuze, pse pa një salam, a frikat pa këstrit. A nështa pa të frika, nështa ishe të për mirë, me gono në pran ti, jo s'po di e kon vështir. Fajin vetës boja, lo se fajtur ty, jo s'ban me tir. Një bajz nga balshi me këtë stil të kënduar, ju nuk e di. Po e bashtuar se vërtet. Mua më qove kresha, filmo. Këtë që kam e s'kresha, se zaja. S'ka dash, më ka thonë që mjafton, mos më njësas projekte a zhjo. Po kash mjaftoj, normal që po. Tekstin pyti vete ka realizuar e ka shkuar, po e tash. Dhe tekstit i bazon në jetën tënde? Po, përfëjshme. A të kanë tematika, po ja? Do t'jerë si një zë të këtë rinjës? Dhe më thënë, atë të qëfar ti ke përjetuar vecë, të përcjellësh një mesaj, të bësh një thirje? Ja, le t'ja bëj. Jo, edhe në lidhje me tekstet, jo? Kam një mesaj, në fakt, për gjithë të rinjë që vojnë, sidomos për i depresioni, dhe janë shumë gjithur, shumë dip edhe tentojnë, apo me biljetën. Du të them vetëm që mos u dorëzoni, adin. E them e shpirt këtë, pse e them. Se po të regojsh i dobet, thjesht do mes është një hija. Edhe dy regula i kam. E kam i shpreje që e them. Kur mos u dorëzon dhe mos ish dorë nga ondrat, regulli i dytë përsërit regullin e parë. Shumë e bukur. Ndërkonde, po shikonim të klipet që janë shumë interesante. Do e rëgjeje që të shikojmë edhe publiku. Kur është këj klip? Kur ka dalë këj klip? Kur është këj klip? Kam pas fut në arkiv, sa pesha gjithas. Pas të ndjesa, në. Pas të kjo që i kërkoj e falje nënës? Po. Në mësë është teksti i jytë? Po. E kam shkru vetë në një periut shumë dështirë, ku kam pas jetu me shoqë në shpi, edhe si kisha mërë dhe një të fort mirë. Me mamë? Konflikte e gjura. Edhe isha shumë ngarkuar emocionalisht. Pra është gjatë periudës që ti kishe filluar, ti ndjeje shqetësimet? Po. Projekti para, ja, dhe ja më kushtu nënës. Ta një si ki mërë dhe njëtë në ti? Vala më mirë me babin, po që... Do të gjitha me babin? Po që du fort, e kam pik dobut, edhe se mendoj du tjetën pa to, ose jarë. Edhe tani e kujton se sa... Do më thënë,
është tipik e shprehesh do ndjeki gjithë jetën. Kur do ta kuptosh vetë se si janë ndier prindrit e tu, kur të bësh vetë prind. Na ka ndjekur kjo dhe tani e kupton shumë vite më vonë e kupton. Çfarë që na pëlqen ne tani çfarë? Do të ndonjë gjë me stil tani për mua dhe për Rein këtu. Që të bëni hidhuni juve tani, buni prinder. Kur do korrë të dëgjojnë. Po na ajo na e ka taksi me na ka vënë në sinjestër. Neve në fund sezonit jemi këtu. Të dy. Të dy. Edhe unë. A, mo si ke parat filmin ti, s'ke parat. Ka ke guri shtanzanin, ta. Ke parat filmin ti, me. Po gjithë si, pa tjetër. Me gjithë se ti e kalove sfidën e të qenit në një emision live edhe në një emision kryesisht. Ta një pritë dhe... telefonatat, të thashe në filim, pritë se do bëhet nami. Po që kalojmë. Ke dhenë mesajë shumë forta sot, realisht. Ma Diana ka një... Unë kam i TikTok që shprem shumë hy live, shprem shpesh, jap mesajë. Ka ndimur? Mm-hmm. TikTok-u. Valla po shumë. Valla. Si si vazhdon. Vajza nga Ballçi dashur. Një vajz nga Ballçi që flet. Më shikojnë shumë shpesh për këtë pjesë po. Shprehu lirë se më gjon. Vetëm nga Ballçi na dukesh domethënë, kështu që je rregull ti, vazhdo me stilin tënd. Më thonë fal si nga Ballçi, po nuk e bëj dot kur kam qenë klas 7 që merrem me teksa. Aha. Po ke një bazë muzikore. Ke një bazë muzikore që ke nxjerr dhe ke tashmë së fundmi ke bashkëgjitur një tekst apo? Demo. Demo. Ha, moj bora. E kemi një bazë në fakt. E kemi një bazë në regji, po ne duam të na e këndosh se jemi shumë. Po do ta këndojmë atë. Po hajde do ta këndojmë tani atë. Preksi ka. Ama me kujtime, kum të që zdo isha. Ama me ke pamja, kur i e të shisha. E ta shë dy vita, s'po qof mua isha. Kur ti më braktisa. Kur më the që zbindem se hala me tjetrën, hala me djetrën unë të t'kom dasht, s'ma dit e vlerën hala o rrug, unë gjut i tekstet dali moment, zemrën ma preke di shumë po folim po unë ta një zemrë sa ke bo për mu s'ka bo njëri tjetër kur deep in depression, krahun ma merja do jetë më ngrejt a shjetojnë kujtima pse ndinjat mi fika pse me tjetrën ika pse anën braktisa najhere u beten e truri s'po këthilët, s'po gjejmë o dashniun, se në ty gjeta veten. E qa? E kom njofti djal, zemra s'ma man, du më ja shpre, po frika s'po mlan. Në herët s'ka dal. Se, hala me tjetrën, hala me tjetrën, unë të t'kom dasht, s'ma dit e vlerën. Hala në rrugë, të në gjyti tekstet. E di shumë po folin, po unë ta një zemrë, sa ke bo për mu, s'ka bo njëri tjetrë. Kur deep in depression, krahun ma merja, do jetë më ngreja. Si tam fillim, tam... Jo si kleti, shive tani, u liru fare tani. Edhe i këngë treti duhet edhe shpërtheu. Kemi kalon shumë për qatë demo tani, po që kjo këto kam më fort për zemrë se për eksi normal. Edhe do të shumë me projekte, do të vendo, do jesh në skenë, do të jesh pjesë e spektakleve në i farë mënyrë. Edhe fjallë, që kur kam njësë këto rrugë, edhe pse familja s'kishtë e besim, fillim, edhe asë një s'kishtë e besim, po që unë së ndala. Bravo. Në një vënd vogël, gjithë pare gjykonin, për prapë më sërsi gjoja fart. Ja ku je sot, pra, më e fort se kur. Më e fort se kur. Dhe shumë komplimente, bravo. Dhe një gjë tjetër. Shumë komplimente për forcën që ti ke. Klipin e parë që do nxjerrë tani në këtë moment, do vi këtu pa tjetër. Po. Në klip pritur. Jo vetëm do vi këtu, pa jo në videoklip do më marri mua. Do interpretoj unë. Tjetër gjë kjo. Ti do jesh ato si vajzat pom-pom. Unë do bëj si eksi. Bravo, bravo. Bravo, Ana, bravo. Dhe bravo për forcën. Dhe shpresoj që ti kemi dhënë shumë mesazh të nevojshëm të duhur gjithë bashkëmoshatarëve të tu dhe atyre të rinjve të rejave që mund të kenë një moment të tillë në jetën e tyre, duhet ta kalojnë. Duhet ta kalojnë të jenë pranë familjes, njerëzve të dashur dhe patjetër të besojnë tek ëndrat dhe dëshirat, pasionet e tyre. Faleminderit shumë që ishe. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ju falenderoj shumë. Je super bukur. Ishte mëngjes i bukur, ha? Ishte mëngjes i bukur, se erdhe dhe the o bobo që në mëngjes çan na bot. Shitash, tani nuk ikën. Nuk ikën, kemi mbaruar goce. Po ti. Kemi publicitet që jemi pas pak. Qëndroni me ne.